Bashkimi Evropian është i qartë në kërkesën e tij. Institucionet e drejtësisë hetojnë se në zgjedhjet e 25 prillit pati blerje të votës dhe se rruga e vetme e opozitës është parlamenti. Oliver Varhelyi, komisioneri për zgjerimin, theksoi se Bashkimi Evropian është në pritje të rezultatit të ankimimeve, pasi do të ndjekë me kujdes gjithë procesin e shqyrtimit të pretendimeve të partive politike nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ne dëshirojmë të shikojmë të gjitha parregullsitë që do të shqyrtohen, qoftë edhe blerjen e mundshme të votave, që të ndiqet nga të gjitha autoritetet gjyqësore. Pas këtij procesi do të na duhen rezultatet përfundimtare. Pa një parlament të plot, nuk është e mundur që të ecet në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Pra ne po presim rezultatet e procesit të ankimimeve, nëse konferenca e parë ndërqeveritare do të ndodhë në qershor. Ftesën për të bashkëpunuar me Partinë Demokratike dhe drejtuesin e saj Lulzim Basha dhe lënien pas të gjuhës së konfliktit politik, kryeministri Edi Rama e riartikuloi edhe në prezencë të përfaqësuesit të Bashkimit Evropian. Partia Demokratike është mirëpritur. Kur do qoftë dhe si do qoftë të kthehet me këmbë tokë për të hapur një proces diskutimi krejtësisht pa asnjë kusht për mënyrën se si ne mund të kontribuojmë bashkarisht për të shtyrë sa më shumë përpara punët dhe patjetër edhe integrimin evropian të Shqipërisë. Oliver Varhelyi dhe Edi Rama e përjashtuan ekzistencën e të ashtuquajturës non-paper, një dokument i publikuar nga mediat e huaja, sipas të cilit kryeministri i Slovenisë Janez Janša i ka propozuar Këshillit Evropian për të ripërcaktuar kufit mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Është si një sinë ku duket se kanë lëzuar dokumentet të tila që quen non-paper. Janë interesante për të lëzuar lajmet të tila, por asnjë nga këto non-paper nuk është i vërtet. Po të ishin, do të ishin të shqetësuar, sepse e dim që ripërcaktimi kufive në Ballkanin Perëndimor, e dim të gjithë ku na çon kjo lloj gjëje. Asnjë person serioz nuk do ta vinte në Trujes për të diskutuar këtë gjë e në veçanti në këtë rajon. Nuk janë ide të vërteta, por ndoshta u shërben më shumë disa synimeve të tjera. Ne duhet ulim prodhimin e historisë dhe duhet rrisim prodhimin e ekonomisë. Vizioni ime dhe bindja ime është e shpallur, Schengeni rajonal është rruga ku ne duhet të ecim për ditë, në ndërkohë që diskutojmë në mënyrë civile mosdakordësitë tona. Çdo përpjekje për të dhënë çelësa magjike që i hapin dyert e të ardhmes me një trëndët lapsit, çon vetëm në ato që kemi parë në të shkuar në Ballkanit edhe që nuk duhet përsëritet më kurrë. Në vizitën pakoroshe në aeroportin Nën Teresa, pasjellës së dozave të para të vaksinave Pfizer nga Bashkimi Evropian, komisioneri për zgjerimin u takua në të njëjtin mjedis atë të aeroportit me liderin e opozitës Lulzim Basha, ku gjendej edhe Edi Rama. Kryedemokrati e njohur përfaqësuesin e Bashkimit Evropian me manipulimin që sipas tij i është bërë procesi zgjedhor përmes shitblerjes së votës, përdorimit të personave me precedent penal dhe shpërdorimit të parave të buxhetit të shtetit.